Përshëndetje miq. Sot do të flasim për krimin në Shqipëri. Vetëm gjatë 5 muajve të parë të 2021-shit janë rreth 30 viktima, 12 të cilat ekzekutime mafioze. Një atentat i pasbardhur është vrasja e Delon Troqes, e ndodhur në qytetin e Vlorës. E ndodhur në 21 maj të 2021-shit. Delon Troqe, 38 vjeçar, u ekzekutua jashtë servisit të tij në Skel, ku qëndronte prej disa ditësh që pas kthimit nga Spanja. Viktima ishte një person i skeduar nga policia e shtetit dhe ka qenë i dënuar më parë dhe ka bërë disa vite burg në moshë adoleshencës. Më pas, thonë se ai është rehabilituar me familje dhe fëmijë. Troqe kishte hapur dhe një pikë servisi skafesh dhe një pikë dhënies skafesh me qira. Teksa dyshimi kryesor i policisë është se vrasja ka ndodhur për prishje të pazareve të drogës. Një tjetër ngjarje e rëndë lidhet me të e më konkretisht me emrin e tij. Delon Troqe rezulton se është i afërmi i Elvis Troqes, një emër jo pak i njohur në qytetin e Vlorës, i zhdukur pa gjurmë që prej 2017-s. Një tjetër ekzekutim ka qenë ai i Edmond Koçit, i njohur ndryshe edhe Simon Çekiçi, 40 vjeçari, i ekzekutuar më 20 mars 2021-shit. Edmond Koçi konsiderohet nga policia i Durrësit si një person me rrezikshmëri të lartë, pasi jo vetëm që ka qenë pjesë përbërëse një klani kriminal në Durrës, por ai rezulton të jetë dënuar disa herë për akuzën e mbajtjes pa leje të armë dhe kundërshtimit të forcave të policisë. Në muajin mart të 2009-s, Edmond Koçi është dënuar me 2 vite burg për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve. Në një raport të Ministrisë së Brendshme të botuar në vitin 2016, thuaj se Mont Çekiçi është pjesë shoqërore me Luzim Berishën, Emiliano Shullazin, Blaren Dervishin, Mariel Fjersën, Julian Meçaj, Bashkim Haxhiaj dhe disa personet të tjerë. Një tjetër ekzekutim ka qenë ai datës 4 prit të vitit 2021, i tashtu quatur Kombari i Shkodrës, Bardhok Planaj. Ngjarja ndodhi rreth orës 21 në lagjen Dobraç, ku dëgjuan të shtona me armë zjarri dhe u konstatua një makinë e djegur. Viktima dyshohet se ka qenë së bashku me bashkëshorten e tij në spitalin e Shkodrës, tek nëna e sëmurë, e pasi ka dalë nga aty për të shkuar në banesën e tij në Dobraç. Është qelluar nga autorët, thuhet në dosjen e timore të prokurorisë. Bardhok Plane njihet si biznesmen me reputacion në qytetin verior dhe me lidhje të forta politike. Në vitin 2020 ishte një nga të piketuarit e OFL-s, që ju është dërguar formulari. Planaj, i cili banues në Koplik Shkodër, rezulton se ka qenë i dënuar në Belgjik për trafik të qenieve njerëzore. Emri Planajt u lakua për herë të parë në vitin 2014, gjatë operacionit policor Laguna e Vilunit, ku sekuestruan gati 1 tonë hashash, por Planaj arriti të shmangë kapje. Sipas Partisë Demokratike në atë kohë, për të shpëtuar prangave, trafikanti u fshen në automjetin e ish deputetit Mark Froku, por ky i fundit i mohoi akuzat. Më 10 janar të vitit 2021, ekzekutohet pronari i Lë Bos në Vlorë, Bledar Birçaj, i sapo kthyer nga Spanja. Bledar Birçaj, 40 vjeç, u ekzekutua në vendin e njohur si Bishti i Kaldrëmit, në qytetin e Vlorës. Biznesmeni ishte duke udhëtuar me automjetin e tij tip BMW X5 bashkë me mikun e tij, ku rruga i është prerë nga një tjetër automjet në ecje. Më shumë se 15 të shtëna janë lëshuar në drejtim të biznesmenit 40 vjeçar, i cili ka marrë rreth 7 plumba. Ai u dërguar me urgjencë në spital, por për fat të keq nuk ka mundur të shpëtojë. Më fat ka qenë miku i tij i cili ka shpëtuar mrekullisht pavarësisht breshërisë së plumbave. Me njëherë pas ngjarjes, policia shtetit ka ngritur një sër pikash kontrolli në hyrje dhe dalje të Vlorës, për të identifikuar dhe kapur autorët të cilët dyshohen që janë larguar në drejtim të Kaninës. 40 vjeçari rezulton se është pronari i njësër bizneseve në qytetin e Vlorës, përfshirë një lokal bar kafe në zonën e Lungomarës me emrin Lë Bos. E shkuara e Birçajt rezulton se është problematike. Në vitin 2011, ai është arrestuar me akuzën e vrasjes me paramendim të Artur Tahirit dhe shkatrimit të pronës, por është liruar më pas, në prit të 2011-s. Birça, asa kohë 30 vjeç, ja doli të mbyllët e lashet me drejtsin, ndërsa po atë vit, bashkë me vëllan e tij Eltonit, kanë rrahur me grushta juriste në zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, personin me iniciale FH, për shkak të detyrës.
Asnjëkohë, prokuroria ka proceduar në gjendje të lirë, ndërkohë që emri i tij nuk ka dalë asnjëherë në skenë, deri në mesditën e 10 maj 2021, ku biznesmenit ju prej rruga dhe u vra në një atentat tipik mafioz. Një tjetër ekzekutim ka qenë ai i Everest Chaka. Në datë 11 maj 2021, 41 vjeçari është ekzekutuar me armë silenciator në sy të gruas së tij në lagjin Skënderbej në Elbasan. Viktima Ernest ose Ibrahim Chaga, 41 vjeç, nga fushë mbreti, teksa si pasohet është tënave me armë, ka mbetur plagosur në dorë gruaja e tij, Silvana, e cila ndodhi bashkë me tënë makinë. Dyshohet se autorët që kanë qelluar kanë qenë dy dhe janë ende të paidentifikuar. Shkak i vrasjes dyshohet se është e shkuar e tij. Kjo pasi Chaka ka lidhje me persona me të shkuar kriminale që kanë mbetur të vrarë pak vite më parë. Më konkretisht, ati është ekzekutuar vëllai i tij në Barcelonë, si dhe kushuriri i tij në Belgjikë. Bëhet fjalë për Ardit ose Arjan Spahiu. Ky i fundit është vëllai i kunatit të Erjon Alibeje, i arrestuar nga prokuroria e Elbasanit si person i dyshuar për urdhërimin dhe organizimin e vrasjeve. Erjon Alibeje, organizator i dy vrasjeve që tronë ditën Elbasanit, më datë 20 dhe 29 korrik, ka porositur dhe vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe shokut të ti Regis Runet në Elbasan. Një tjetër vrasje shumë më përfolur ishte ajo Pierin Gjuvani, i shkreu të LSI-s i vrarë në Elbasan, i cili ishte një figurë përfolur në skenën politike shqiptare. Ajo përmend në 2015 për rolin e ti në mbulimin e Konstantin Gjuvanit, djalit të aktores e minjohur Luisa Gjuvani. Në të njëjtin vit, ai do të arrestohej me akuzë për abuzim në fondin e ilaçeve të rimbursueshme si kreu rajonal i fondit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Gjuvani do të lirohej, por pas akuzave, LSI-a përjashtoi nga rradhët e tij. Dy vjet më vonë, në 2017, ai do të shfaqej në krah të kryetarit të PDU-s, Shpëtimit Rizit, rivalit politik të LSI-së. Mos e fundi, emri i tij u lakua nga PD-ja, si një nga antarët e bandave që shkaktoi përplasjen PD-PS ditën e verës në Elbasan. Për gjarin, u arrestuan disa persona, por vetëm njëri për tyre tashmë ndodhet në qeli. Top pra miq, ishin vetëm disa nga viktimat në 5 muajt e parë të 2021-shit. Viktimat e ekzekutimeve mafioze. Do të kemi edhe pjesën e dytë, ku do të flasim për ekzekutimet e tjera mafioze gjatë vitit 2021. Na ndiqni. Faleminderit.